po duket në disponim. Si pas gjitha gjasave, kryetari aktuali LDK-s në Ferizaj Muharrem Sfarsha nuk do të ketë kundër kandidat në garën për të dhequr LDK-n e Ferizajt në vitet e ardhshme. Së paku, ai nuk do të ketë konkurencë nga dy antar me ndikim në këtë subjekt, Adem Salihaj dhe Faik Rajinca. Ata i kanë thënë televizionit Tema se nuk do të kandidojnë për kryetar partije në zgjedhjet që do të mbahen në muajin e ardhshëm. Un nuk do të kandidoj, un kam qenë kryetar një periudhë gjatë, edhe tash është koha ta provojnë tjerët këtë. Kam mjaft angazhim edhe në parlament, edhe në nivelin qendror të LDK-s. Besoj se do të jem në organet qendrore. Për nivelin lokal do të jem strukturë patjetër sepse mund të kontriboj ende, por për kryetar nuk e kam ndërmend kandidat. Personalisht do të angazhohem që të jetë një proces si drejt, një proces demokratik, si gjithëherë, do të jap kontributin tim, por që të jemi pari i partisë nuk kam pretendime. Do të kandidoni për detyrë? Unë do të kandidoj për anëtar të kryesisë, por jo për kryetar të degës. Faktin që këta dy ish lider të degës e LDK-s nuk do të kandidojnë kësaj radhe për kryetar partije, nuk e kishte pritur as vet kryetari aktual Muharrem Sfarsha. Ai tha se pavarësisht kësaj, dega do të angazhohet për të nxitur antarët e tjerë të LDK-s që të kandidojnë për këtë post. Këtë informacion, ju them kështu me sinqeritet plot, pa kërkuar kam për juve që s'do të kandidojnë, të drejtën e kanë të kandidojnë të gjithë. Nuk ka asnjë shtu vlerësim të tillë që mund të ketë grupacione. Ju garantoj që unë s'kam asnjë grupacion, unë jam i të gjithëve dhe i të gjithëve do të mbes. Unë do të punoj me të gjithë dhe do të punoj për të gjithë, pa pas një politikë përjashtuese, sepse politika përjashtuese bëhet pengesë për realizimin e politikave nacionale. Për më shumë kandidatura, janë shprehur edhe Adem Salihaj dhe Faik Rajinca. Ata thonë se ambicjet antarëve për të qenë në krye të kësaj partie duhet të përkrahen gjithsesi. Madje për këtë qëllim, ata do t'japin edhe kontributin e tyre. Me rregullore të punës duhet të ketë më shumë se një kandidat, spaku për kryetar të nëndegës ose degës, si edhe për të LDK-s, tash është e pamundur t'i detyrojmë njerëzit të konkurojnë, por do t'i nxisim të konkurojmë, edhe është e mirë sa ordhur konkurenca. Por ndryshe, nëse është edhe vetëm një kandidat, duhet hyjë në votim të fshet dhe duhet i marrë 50% plus një vot që të zgjedhët kryetar i nëndegës, degës apo i LDK-s. Do të thotë pavarësisht nëse ka apo s'ka më shumë kandidat, duhet të hyjë në votim të fshet për ta parë se ka më shumë se gjysmën e besimit të anëtarëve të atij kuvendi përkat. Bile pretendimet janë krejtësisht normale, ambicjet e njerëzve për të ecur përpara dhe për ta pasur një pozitë kudo të qoftë janë ambicje këtë normale dhe ne i stimulojmë anëtarët tonë që të kenë ambicje, por arsye se neve nuk na nevojiten kuadro, qoftë treja, qoftë vjetra, qoftë mesme, të cilët nuk kanë ambicje. Pikrisht sot dega LDK-s në Ferizaj kishte ftuar mbledhjen e kryesisë për të diskutuar çështjet e procesit të zgjedhjeve të brendshme. Me këtë rast, ata morën detyrat për të filluar aktivitetin e tyre nëpër terren, ashtu siç e parashë rregulloria kësaj partie.